Pas materialit të inës, është momenti për më të rejat nga sporti vendore a ndërkëmtuan që zakonisht si do të plam të kemi kolego në ndritën i cili do nga të regoj për gjitha. Mirë më nxese, Andret. Si e? Mirë, mirë falderit. Si kalove për i fest? Mirë, në punë kryesisht. Po edhe na njëjtë, po po besoj që mirë. E kemi pasë edhe ligën e kampionëve, po në mramja, ato e zakonisht të paradite po kryen këto. Manifestimet që e bëja me shkut Musafir në ikona diçka e pasaj mëram je në pun. E pas ke festu mirë, ma se ke qenë dhe agjerus. Po, edhe Barcelona është në fitore, të pëllon vish festa vish sa u po ma e mirë. Qa pëndualim i tek Liga e Konferences edhe Europës, edhe pëndualim i tek ndeshjet e pana çelek finale, cilat janë zhvillu, që ka ndodhi? Po, dje janë zhvillu ndeshjet e para çelek finale në Ligën e Evropës dhe atë të konferences, po të rezultate mjaft befasuese, është humbja e Liverpoolit si vendas me rezultat 0-3 nga Atalanta, një humbje e thellë kjo si vendas e ekipit anglez, ndërsa humbje pësoj edhe Milan në shtëpinë San Siro duke u mposhtur 0-1 nga Roma. Bayer Leverkusen vazhdoi ecurinë e ndeshjeve pa humbje duke fituar 2-0 ndaj West Hamit, kurse Benfica triumfoi ngushtë 2-1 ndaj Marseille. Në Ligën e Konferencës Lille e Donjegrovës pësoi humbje 2-1 në udhtim ndaj Aston Villës. Donjegrova luajti për rreth 60 minuta në këtë takim. Olympiakos si fitoi 3-2 ndaj Fenerbahçes, Victoria Pilsen dhe Fiorentina undon baras, kurse Club Brugge triumfoi 1-0 ndaj PAOK-ut. Kto kanë qenë? Ndeshjet e para çelek finale në Ligën e Evropës dhe konferencës u zhvilluan dje, mbrëm. Po, e një loj vendone shumë e për folur në vendin tonë, me cila doli që ti shte montuan. Po, dje... E po, në velojmi të gazeta Express, edhe ka bu bujqe. Kjo ka qenë lojmi i ditës, po, pa dyshim që po. Ndeshja Ulpiana Vllaznia e zhvilluar në fundjavën e kaluar, përfundoi me rezultat 3-4 për Vllaznin e Pozhëronit. Ndërsa prej asoj dite filluan edhe opinioni i futbolit në Kosovë filloi të ketë dyshime për mënyrën se si ran golat e fundit të Vllaznisë së Pozhëronit, ishte duke humbur 3-1 dhe më pas arriti të triumfonte me rezultat 3-4. Me e ndërsa dje, Komisioni i Gorave i Federatës së Futbollit të Kosovës me anë të një njoftimi tha se është konfirmuar se ajo ndeshje ka qenë e trukuar dhe kësaj rezultati pikët dhe golat nuk do të regjistrohen dhe do të filloj edhe procedurë disiplinore ndaj akterve të këti rosti. Dje personalisht kontaktova me kryetorin e Ulpionës, Jeton Goshin, i cili tha se kjo është një vendim i abitshëm dhe se do të ankohen me njëherë për këtë vendim. Si pas ti, gjithë shka atë dit kishte qenë e përgaditur ndaj Ulpionës. Me gjitha të për gjitha këto dhe më shumë të tjera, Jeton Goshin do tjetë të premë të djelë në emisionin favorit për të sqaruar të gjitha gjërat. Ok, ka masa të rrata disiplinone në rrasë të tila? Po, ligjet e FVK-s parashohin ulljet e pikve, mandje edhe përjashtim nga gara, është rrasti i vitit 2010, kur fush Kosova pikërisht në ndeshje me Ulpianën, ishte konfirmuar se ka qenë e trukuar, dhe fush Kosova i kishte rën nga liga, atë ko pra edhe atëherë Ulpiana kishte qenë pjesë e këtyre, ka qenë vetëm dy raste të konfirmuara nga FVK që nga pas lufta, ndërkohë ligjet e shtetit parashojnë edhe dënim e burgim nëse vërtetohen këto trukime. Po, më duket që nëse shojmë botën në futbolin botëron, a si të manë satë evropian, nuk është pokana se tila lojve, nuk e dipë se në vitin në vendin tonë. Nuk ka qenë të konfirmume, na e kemi rastin e Juventusit Kalçopolin e famshëm në vitit 2006 e dërgoj Juventusit në Serie B dhe ju morën disa tituj. Në vendin tonë, në fakt, me dhjetra raste kanë qenë të dyshuara, por asë njerë nuk është konfirmu si kënë këtë rast. Njën shumë, që tha. Po, ka posë ma dje dhe nisje të jetimeve nga prokuroria, por kam përfundu me aqë. Ulpiana disa herë ka qenë e përfshirë edhe këtë sezon, edhe sezoneve të kaluara, para 3 sezoneve në ndeshje, ose para 2 sezone, nuk e mboj me në sigur, ndeshje me Balkanin u përfundoj me rezultat zyrtar në tavolin, pastaj ndeshja e sezonit të kaluar, e cila ishte kyqe për inkuadrim në Super League dhe i fush Kosovës, Ulpiana e fiton
në fush me rezultat 3-0 me pas e hum në tavolin për shkak të disa gabimeve që kishte ndodhur në klubin e nga Lipjani, kurse edhe këtë sezon me ekipin e Ferizajt arrin të triumfoj në fush, kurse me pas e hum në tavolin për shkak se kishte futur një lojtar që nuk ishte pasur të drejtë loja. Okej. Po lojm futbollin me dorë. Edhe dukurit negative ona është. Po i lojm ona. Kto dukunia dhe po kalojm pak edhe tek çerekfinalja e Ligës së Kampionëve. Po, çerekfinalet e Ligës së Kampionëve kanë prodhuar shumë gola, spektakël mbi të gjitha, si të martën ashtu edhe të mërkurën. Të martën u zhvillua super dueli mes Real Madridit dhe Manchester City në Santiago Bernabeu. Fillimisht, po du me thonë, nisja e autobusit të ekipit Real Madridit u bë me mira tifoz edhe me kuaj para tyre që shkon ishë një hyrje, po një parakalim i jashtëzakonshëm spektakolar. E spektakolar ishte edhe ndeshja e zhvilluar në fush, kishte kthesa të shumë të në rezultat. Fillimisht Manchester City arriti të kalon të në përsi, më pas Real Madridi e përmbys rezultatin në 2-1, më pas përsëri Manchester City arriti në 3-2 të kalon të në përsi, e në fund gjithçka u barazua 3-3 duke lënë çdo rezultat të hapur për ndeshjen e kthimit e cila zhvillohet të mërkurën në Angli në Etihad Stadium. Të martën gjithashtu u zhvillua një tjetër ndeshje shumë interesante dhe aty pati shumë gola, por mbeti në hijen e kësaj përballje. Arsenali barazoi 2-2 me Bayern Munichun, edhe këto pati kthesa në rezultat. Arsenali fillimisht kaloi në vërsi, e më pas Bayern Munichu me dy gola me anë të Gnabry dhe Harry Kane nga penaltia e përmbys rezultatin, kurse krejt në fund Arsenali arrit dhe shënonte edhe golin e barazimit. Pra dhe këto ndeshja e kthimit zhvillohet të mërkurën në Allianz Arena. Kurse të mërkurën pro këtë javë u zhvilluan edhe dy ndeshjet e tjera çerek finale. Padyshim ndeshja kryesore ishte ajo mes Paris Saint-Germain dhe Barcelonës, ku edhe këto pati shumë kthesa në rezultat. Barcelona fillimisht arriti të kalonte në përsi në pjesën e parë, kurse Paris Saint-Germain në pjesën e dytë brenda shumë shpejt arriti që ta përmbyste rezultatin në 2-1, kurse Barcelona arriti të gjente forcën dhe të rikthente edhe një herë rezultatin me anë të Rafinhas me dy golat e tij dhe më pas edhe Christensen me një gol me kokë. Ishte kjo një fitore shumë e madhe e Barcelonës, duke marrë parasysh se ndeshja por u zhvillua në Paris, në Parkun e Princave, kurse ndeshja e kthimit zhvillohet të martën në Barcelonë. Okej, po ndalemi edhe tek Superliga e Kosovës dhe tek ndeshjet. Po, gjatë fundjavës zhvillohet edhe Gjiroja e 29 në Superligën e Kosovës. E kemi thënë disa herë dhe po vazhdoj me thonë që lufta për titull atje verse po shkon e po bëhet gjithnjë e më interesante. Këtë fundjavë pretendentët për titull do ta kenë pak më të lehtë. Ballkani përballet me Feronikelin në udhtim, Drita e pret Lirin, kurse Llopi i shkon Dukagjinit. Në ndeshje tjera Prishtina takohet me Gjilanin, kurse Fush Kosova me Malishevën. Vlen të theksohet se dy ekipet e fundit, Liria dhe Fush Kosova, veç se janë po thuajse të përshëndetur nga Superliga për këtë edicion dhe edicionin tjetër do të garojnë në ligën e parë. Kurse interesante është edhe lufta për top 3-she, është edhe Malisheva aty në vendin e katërt, e cila po synon që ta zërë të paktën pozitën e tretë. Pozitë kjo që dërgon edhe në kualifikime për ligën e konferencës. Ndeshje shumë ta du të kitë edhe në top ligat e europiane, kush më këtë do për në balët? Po, pa dëshim... Qfa në ushë kemi? Edhe në Premier League është java e radhës, Gjiroja edhe e radhës që të të zhvillohet. Pas fitores, pas barazimit fakt ndaj Real Madridit, Manchester City do të ketë punë shumë të lehtë, ku do të përballet me ekipin e Luton. Të shtunën me fillim nga ora 16, kurse të shtunën po ashtu do të zhvillohet një ndeshje mjaft interesante, ajo mes Newcastle dhe Tottenham, e fillim nga ora 13:30. Të dielën, pretendenti tjetër për titull, Liverpooli, do të përballet me Crystal Palace, kurse Arsenali e pret Aston Villën. Pra, edhe në Premier League, lufta për titull kampionit është e hapur në tri fronte, janë Arsenali, Liverpooli dhe Manchester City, ekipe këto të cilat e ndojnë vetëm një pikë nga njëra tjetra, që do të luftojnë deri në xhirot e fundit për
titullin e kampionit. Në La Liga, të shtunën do të jetë një ndeshje mjaft interesante edhe speciale edhe për Vedat Muriqin, ku në shtëpje pret Real Madridin në fillim nga ora 18:30, kurse Barcelona luan në mbrëmje nga ora 21 me Kadizin, kësa jemi te Mallorca dhe Vedat Muriqi vlen dhe kësohet se ekipi ti umpash në finalet të kupës mbretit nga Athletic Bilbao pas ekzekutimit të penaltive, ndeshja e rregull, koha rregull dhe vazhdimet përfunduan me rezultate barabartë 1-1. Vedat Muriqi dhuroi një ndeshje mjaft interesante, madje edhe u përgjak në atë finale, shënoi edhe golin e parë nga penaltia, por nuk ishte mjaftueshme që ta fitojë edhe titullin e kupës së mbretit. Në Serie A, të shtunën zhvillohet derbi lokal mes Torinës dhe Juventusit në fillim nga ora 18:00, kurse të dielën Milan përballet me Sassuolo në fillim nga ora 15:00. Në Bundesligë, titulli kampionit edhe matematikisht mund të zgjidhet këtë fundjavë. Në rast fitoreje ndaj Werder Bremenit të dielën, Bayer Leverkuseni edhe matematikisht është kampioni i ri i Bundesligës, titull këtë që do ta fitoj për herë të parë në histori, është 16 pikë përpara Bayern Munichut aktualisht, ku ka mbetur edhe 8 lojë për të zhvilluar. Të shtunën Bayerni përballet me Kölnin me fillim nga ora 15:30. To janë krejt ndeshjet. Ndeshjet që pritet në zhvillim, ndeshjet më interesante, po. Ndërkohë në basketbol, tashmë vetë se ka fillu faza e neje play-offit. Po, faza e play-offit ka nisë, dje vetë se u bëj ditur edhe gjysmë finalisti i tretë krahas Pejës dhe Trepçës që do të kanë shkuar direkt prej dy pozitave të para. Ylli me fitore me fitoren e dy ndaj bashkimit, siguroi edhe kualifikime në fazën gjysmë finale, kurse interesant është ndeshja tjetër që rejtë finale mes Prishtinës dhe Vllaznimit. Prishtina arriti të shënonte të fitoren në ndeshjën e parë të zhvilluar në krye qytet, kurse të martën unë poshtë me vetëm një pike përsin nga Vllaznimi në palestrën Shaninushin, ndeshja e kthimit, ndeshja e fundit, pra çare finale, do të zhvillohet në pallatin e rinisë dhe sporteve në Prishtinë, dhe e cila do ta determinojë edhe gjysmë finalistin e katërt. E sa jemi edhe te basketbolli, mos të mbetemi borxh, klubi basketbollit i femrave Bashkimi është shpallur, pra nga Prizreni është shpallur kampion për këtë edicion. Bashkimi pati një sezon të jashtëzakonshme, duke e fituar prapërakisht edhe Kupën e Kosovës dhe Superkupën. Të ishin kënej trejat, isha ndalë të këtë shka tjetën, se këto dramat në sport. A bujmë pak me unë intrigojtë, shka ndodhe me Cristiano Ronaldo edhe në agimin po, që po aty edhe në agimin nga ndeshja, ke një fa një momenti. Po, si, u, si u pa në botën e futbolit. Nëse mujna me thonë skandaloz, goditja ti me brëll ishte aspak sportive, me pas pasi u dëshkuar. Po do ka të mendru sport, s'po do mendoj te boksi. Pasi u dëshkuar me karton të kuq, nga gjyqtari e ka topin në dorë dhe motet me goditë dhe edhe gjyqtari po fatmirësisht dalë. Në ngjarje tjetër, as pak e heshme ndodhi edhe... Nuk është me u qesh, po... Ja, gëmë tjo. Për Superkupa e Arabi Saudite ka prodhu do shtë si në gjarje shumë pa heshme, mujna me thonë. Dje u zhvillua finalja mes Al Hilal dhe Al Ittihad. Al Hilal arriti të shënon të fitore duke e fituar Superkupën e Arabi Saudite me rezultat 4-1, kurse pas ndeshjes një tifoz... Hyrni. Jon nga shkollët e stadiumit e godiste me kam gjek një tifoz të skuadrës Alitiadës, skuadrës humbëse, po ishte një pamje të mërshme. E që dhe që me kjo që shlejohet, se ka regula shumë strikte. Po besoj që po, në stadiume nuk mundën në me u leju me u fut, ashtu po. Që ndodhë, që ndodhë. Po. Oke, e ndretë. Po të falenderoj shumë për gjitha këto informata që i solle. Kënaqësia ime. Kështu që mbetet me qëndru me Gazetën Ekspres gjithë ata cilët e dojnë sportin. Pa dëshim që po me lojmet më të fundit. Lojmet më të fundit e po ashtu edhe me favoritin sportiv. Pa të djelen.
Shihemi javën tjetër na? Shihemi. Këtu në studio, se kështu shihemi. Pas emisioni. Pas emisioni, do.